Vështërsit e vitit 2020 si duke do të na përcjellin edhe gjatë vitit 2021. Jam bërë pothuajse një vjet që këngëtarët nuk kanë kënduar, nuk kanë bajt koncerte e asë ndonjë aheng. I vështirë ky vit ka qenë për të gjithë bizneset on and on. Në vijim do të keni rast të ndiqni një material i cili na jep më shumë detaje me persona të përgjegjës lidhur me këtë temë, se sa kanë qenë parafërsisht humbjet e tyre dhe çfarë pritet të ndodhë në vitin në të cilin jemi tani. E ndjekim bashkë në vijim materialin përgatitur nga kolegu im Florian Halili. Kur përmend të strada, menjëherë mendja shkon te këngët hite, koncertet, klipet luksoze e dasmat. Por përgjatë vitit 2020, lirshëm mund themi që pati një mini bankrot falë zinxhirit të putur shkaku i pandemisë. Nga muaji mars 2020, deri tani janë afro një vit që këngëtarët tanë nuk kënduan, nuk u pispilosën e aq më pak investuan si kurse dikur. Zyrtarët e administratës tatimore të Kosovës tregojnë hapur fushat që më së shumti janë gjymtuar në këtë vit. Nisur prej faktit që me sektorin ose me estradën nuk është që kemi pasur statistika edhe super të larta të cilat nështë tash mas pandemis ose masat e pandemis të cilat kanë kufizu operimin dhe zhvillimin aktiviteteve tyre, kanë diku edhe në mos inkasim dhe mos mbledhje të hyrave nga jo kategori. Sigurisht, masat kanë prekur ose pandemia në vend ka prekur çdo sektor kryesori, ka qenë sektori shëndetësisë, ekonomisë. Në ekonomi sigurisht atakuan më shumë të gastronomia, hotelieria dhe sektori ose estrada e Kosovës. Mirë po, ne vazhdimisht e kemi potencuar se ky sektor nuk është në pozicionin më të mirë të mundshëm sa i përket kryerjes obligimeve tatimore, karshi aktiviteteve të cilat i zhvillojnë. Estrada si komunitet është paguar kryesisht nga mbrëmjet në klube të ndryshme ndër vite. 2020 ishte totalisht i mbyllur sa i përket mbrëmjeve të tilla. Por, paralelisht edhe klubet psuan e edhe sot e kësaj dite vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura. Zinxhiri humbjeve thjesht po zgjerohet. Është e vërtet që po bëhen faktikisht tash në mars, po bëhen një vit që janë ndërprerë komplet aktivitetet për klubat, në këtë rast po flas si zonë klub, po përfshi edhe gjithë klubat tjerë, si dhe restoranët e dashme. Këto janë një degë e gastronomisë e cila nuk ka punu fare do të thotë që një vit. Dhe pjesa tjetër e gastronomisë që janë restoranët, barët, kanë punu në një formë 2 muaj s'kan punu fare dhe tjerat kanë punu me reduktime të orarëve, qysh ndalesa në orën 7, 8, 9, njëherë kemi punu deri në ora 10, njëherë deri në 10, pastaj jemi këtu prapë në orën 7, por me marrë si në total, dhe të si një fush komplet e gastronomisë dhe gjërat cilat lidhen me gastronomi, ka një humbje mjaft të madhe, duke përfshi edhe një pjesë zinxhirore të bizniseve të tjera të cilat lidhen me to. Thonë drejtën, këtu nuk është çështja vetëm të estrada, sepse kjo është një zinxhir shumë i madh. Janë shumë salla dorsma, janë shumë punëtorë, është zinxhir jashtëzakonisht i madh që e kap bashkëkarisht me gastronominë dhe me estradën. Humbjet, është natyrshme që ka pas humbje shumë të mëdha, sepse një vit është i gjatë, kanë falimentu firma të mëdha si Starbucks, i kam shëlqyer shumë bika etj. Nuk bëhet llaf as për neve. Po çka është më e palogjikshme është çështja që i kanë pa kohët e fundit tubimet partijake dhe kodi i cili duhet respektu nuk po respektohet nga vet ata të cilët pretendojnë të na udhëheqin neve. Dhe kjo është absurde. Do të nëse është ligji, le të funksionon për të gjithë. Edhe për derisa shohim në shumë lokale që ka nuk ka rend, nuk shkojnë gjëra si duhet jenë. Edhe pse gastronomia duhet liruar, sa ma shpejt. Mendoj që kjo është botërisht ka kriju dëme të mëdha, por menaxhimi po mduket shumë i cekë. Sa i përket humbjeve të estradës për një vit, derisa kemi qenë në këtë gjendje pandemi dhe nuk janë mbajtë eventet, ato kapin një shumë marramend, se jo që në të llogariton as sakt, po duke marrë parasysh vetëm Kosova ka mbi 300 salla të dasmave. Nëse llogarisim çdo sallë, po thuaj se ka 200 evente brenda një vite, po shkojnë në minimum sepse tash këto nuk janë llogaritje të sakta.
normal që vetëm sa i përket gastronomis ato mund të kalojnë 1 milion euro humbje, mbi 1 milion, ndoshta dhe 2-3 milion. Kur jemi të humbjet, ndoshta mendja mund të na shkoj, por sakt nuk e dim se sa humbje ka psuar një klub si Qërzon, që një pjesë të madhe të buxhetit e ndan për të paguar këngëtarët që performojnë përgjatë vitit. Përveç që ka humbje të mëdha si klub, si biznesi jone, dikun me çarkullim me thonë rreth 1.5 milion, rreth saj, kur të flasë çarkullim, rreth saj, kanë humbje dhe shumë biznese tjera që mos të them me shifra se muj me dal gabim, mirë po gjithë furnitorët të cilën pajisen, muj me thonë deri të njerë që shesin perime, që shesin gota, që shesin gjërat të cilat ne funksionon klubi me to, duke përfshi edhe pajiset e zërimit, të ndryqimit dhe të thotë kam pësu një humbje të madhe për shkak se nuk kam punu fare. Përveç asaj, ne njëm edhe si një shtet i varfën, i vogël, i cili përthuaj se deri më tani nuk kemi pas asnjë ndihmë shtetërore, ne mund të themi që jemi në një katastrofë të madhe. Në këtë mes nuk bënd të harrojmë edhe këngëtarët e një tjetër kategorie. Ata që performojnë në kafene apo pabe. Këtu të fundit kanë funksionuar ko pas koje, por me një kusht, pa performancë të artistëve. Përveç vendeve që janë mbyllur hermetikisht edhe kafiçat, barat, restoranët, cilët kanë punu, ata kanë punu më pëthuaj se shumica me humbje, dhe shumica për tyre janë mbajt, të them, po plasë edhe nga ona personale, me restoranët dhe barët tjera jashtë a zonës, dhe të kemi një vetë që ne nuk kemi fitime, dhe të thëtë nga këto biznese. Thjesht ne kemi mbajt, sa për të mbajtër imazhin, emrin e barëve dhe vendeve, dhe kemi për të mbajtër punëtor në punë, dhe të mos vinë të gjithë në një kolaps. Mirë po saj përket fitimeve, nuk përkëve se nuk ka asë një fitem dheri më tani. Ndërsa për vendeve që s'kemi punu fare, do të të ato dijet, këtu përfshime dhe salat e dasma, kur të flasim për këto, e përfshime dhe një pjesë të tjetër shumë të rëndësishme të artistave tonë, të cilët ata përkëve se me mbylljen tonë, jem mbyllë edhe ata komplet, dhe regenerimi i pareve do të ka qenë në dëmë edhe të tyre, që do të ka përfshi një lami shumë të madhe, përveç një biznisit të vetëm, si që është një klub, këtu ka qenë një ndërlidhje shumë e madhe me shumë bizniseve të tjera dhe lamidit të tjera, që unë mendoj që në total kanë bërë një humbje shumë të madhe. Këtu humbje e ngjecin e menaxhim nga krerët e shtetit kanë bërë që pandemia të vërejt në të gjitha fushat e bizniseve në Kosovë. Ermali si këngëtar që performon në klube, po paralelisht edhe në dasma, nuk është se pra që qeveria ndoshta të kompenzojnë një formë të gjitha këtu data të tretura. Ne veç mund të aludojmë për momentin, sepse nuk dihet. Problemi i krejt njerëzve është të largohet sa më shpejt pandemia, ajo është një çështje tjetër. Unë edhe në vitin 2020 kam deklaru, edhe pse kemi qenë pa punu, në tonë kemi bo një farë vloj deklarimi, sepse i kemi firma tona, cilat nuk duhet me umbyllë. Mirë po, tani më duket absurde dhe me thonë që nuk po dojmë na shtetim me na ndimu neve, ose me... Pse nuk na pati parasysh askush? Unë e vetë kam qenë prej aty në këngëtarëve që kam dalë dhe kam thonë që për këngëtarët mos të kenë... Që me thonë, është tërpë që këngëtarët të ankohen, në dalim me protesta, ato nuk i kam përkra me thonë drejten. Mirë po, kjo është një zinxhirë shumë i madhë. Sepse unë po e heki vetën prej loja, sepse jam një individ. Mirë, po janë shumë njerëz tjerë të cilë kanë bojë investimet moja në salat e tyre, ka shumë punëtorë, janë shumë diskoteka e tjere tjerë. Për të risa zvizra në tetorë, shtatorë, tetorë, nëntorë, në kohën kur ullë numri funksionun diskotekat atëre, letë e gjenë një gjukë të përbashkë dhe letë funksionojnë gjërat, sepse ne dhije që është që fuqia është tetorë, nuk është se në përëndim duhet milion njerëzit me punu. Me këtë munges të eventeve, edhe ATK vërteton duke shëmëramjen e të hyrave në bugjet nga tatimet të këngëtarve. Në vitin 2019 kam patur 10 miliard qarkullim të deklaruar, 10 milion euro qarkullim të deklaruar. Më pas në vitin 2020 kam patur 3.6 milion euro qarkullim të deklaruar. Qarkullimi të deklaruar nësa mënyra e pagesis është varsisht normave tatimore. Unë e thash që dhe thotë, humbjet janë këto si që peshenit të thotë 7.000 e diqka, në 3.000 e diqka, në 300.000 e diqka, mirë po kjo nuk është ajo të cilën, këta kjo kategori e këngëtarëve e fitojnë.
Kosova, posaçërisht Prishtina, njihet si kryeqytet me atraksion i jetën e natës. Siguria publike bërë që ky aktivitet të zhymtohet nga të gjitha anët. Këtu mund të zëm një fill humbjesh të estradës dhe buxhetit shtetror. Të marr parasysh vendin tonë, sidomos kohën e verës, kur ne si klube, po flas edhe në anën e artistave, do të thotë jemi një ndër vendet e Ballkanit të cilët punojnë çdo natë. Do të thotë me shiçuk në krye qytetet tjera, do të thotë me shiçuk Shkupin ose Podgoricën ose ato më shumë çarkullojnë në vendet e bregdetare të tyre. Ndërsa ne si Prishtinë, si Kosovë, çarkullimin më të madh, do të thotë si ana artistëve dhe ana klubeve ka në periudhën e verës. Dhe që punojmë çdo natë, dhe kur ti llogaritë që prej atyre natë dhe i vjen dikun rreth 60-65 natë të punohet, dhe brenda atyre të performojnë shumë DJ, shumë artist me nam tek ne, po si lloj të ndryshme të DJ-ve, do të thotë më me thonë që edhe për ta është një humbje shumë e madhe. Kanë humb duke marrë parasysh edhe pjesën e artistëve të tjerë, dhe duke ditë që në vendin tonë gjithë diaspora vjen dhe gjithë dasmat i mbanë në vendin tonë, do të thotë në një restoran nëse i ka pas edhe 2-3 dasma brenda një dite, siç e dimë ne, siç ka ndodhur tutje ne, ato kanë qenë off çdo gjë. Që do të thotë ka hup edhe ajo pjesa tjetër artistave të dorsma edhe pjesa tjetër artistave që kanë punuar në klube, në total unë mendoj që ka qenë një humbje tepër e madhe, tash nuk e di me shifra dhe përqindje, po unë mendoj që humbjet kanë shku me miliona. Dikujt mund edhe mos të i shkoj në përmend komuniteti këngëtarve, po kur këta na bëjnë krenar, edhe bëhen ambasador të popullit nga politikanët fal kontributit, zemrën na kënaqet. E kur vije puna tek interesat e tyre, një heshtje mbi zotron. Artistat në këtë rast janë për gjuna, me thonën, sepse nuk i ka përmend akoma askush prej anës shtetërore, ndërsa kur e din që gjithë shteti mburrët me ta dhe i quajnë ambasador të vendit ton, duke ditur që shumë artista prej neve dhe kanë përfaqësuar vendin edhe nëpër Evropë edhe nëpër botë ku e kanë njohur emrin Kosovë mbas tyre, dhe ndërsa ata kur e patën periudhën që mas shumë të ju nevojit shteti për ta, faktikisht shteti heshtë dhe nuk i përmend dikur. Se si që ka ta kanë vepru, duke marë përsi për edhe artistat e me, kanë vepru vleran vetëm me rezervat e tyre të cilat i kanë pas. Njerës mund me mendu që artistat fitojnë shumë, por nuk e dinë edhe kostën e tyre, sepse për një performancë të tyre, për një klip të tyre, për një këngë të tyre, artistat shpenzojnë mjaftë shumë, për të dukur ashtu si shduken tek ne në publik. Dhe shumë artista, edhe një jashtë atyre që i kemi, edhe kanë ndalu pëthuaj se projektet, për arsye se ka qenë një mendim që po hapëmi, por kur po shihet që këtu nuk po ka akoma shpresë të hapjes, kanë fillu edhe të ndalen projektet për shkak të kosteve të mëdha, sepse edhe rezervat, po sa do që t'janë edhe ato fillojnë të hargjohen, kur ti nuk i asë një të hyrë për brenda një viti, sepse u shbër një vit është ku gogja e gjatë, kur s'ke asë një të hyrë, ti duhesh të mbash familje, të mbash përveç punës dhe gjarat tjera, përse që ka qeni edhe është një periud shumë e pështirë për ta, për shpresoj që ditë të pak të nderi në këtë verë që të hapëm edhe të bëtë punë edhe për ta dhe për gjithë. Një detaj që nuk bëm pa përmend, politikanët me të drejtë të plotë të mbajnë tubime masive, pa asnjë pengesë për gjatë fushatës, sikur se virusit të mos ekzistoj. Në anën tjetër e gjithë bota në panik dhe pothuajse shumica e Europës në mbyllje totale. Tek ne luhet tjetër valle. Unë nuk e di qysh mund të sot me qenë, për shembull, orari i kufizimeve deri në 10 dhe pas një muaj me qenë komplet lockdown. Nuk e di sa logjikshme është, përderisa po e shohim çdo ditë që numrat e rasteve po binë. Atëherë nëse këto bëhen veç me matematika ndryshme është turp. Po në qofë se përkjetësohet gjendja me stotat me numër të madhës edhe ne e dim që nuk kanë shumë vende për me i... Atëherë është diçka ndryshe, po në qofë se numri bjen, nuk e dim. Na mujme aludu gjithë ditën edhe në fund nuk e dim se që ka ndodhë. Si dhe që tjetë uroj për këjtë botën, bëhet barë sa ma shpejtë, sepse besajtë gjithë janë ljodhë nga kjo. Kjo që të ndodhë kove të fundit, mund me thonë sepse edhe ne si gastronom, edhe artistat edhe kemi qenë të kuptushëm edhe ndaj qeverive që ishin në pushtet tek ne, sepse u balafaqeshim me një pandemi globale, gjithë bota nuk ishte mirë ndaj saj. Dhe ne kemi pas konsiderat mjaftë shumë shëndetin publik para se çdo gjë që të ndodhë me neve. Mirë po, kjo që ka pëndodhë në fund, do të thotë është një poshtërsi, është një idiotësi e madhe, kur ti e sheh që ke mujtë të tërë, që ne ndalohemi në orën 7, ndalohemi në orën 8, gjë që këto për neve kanë qenë
vendime pa lidhje më me çujt, sepse ka virus edhe mas 8 deri në 10, deri në 10, e kuptoj atë situatën e arsyetimit, siç e thënë, jo kur dehen njerëz nuk bashkohen, por njerëz nuk dehen ora 10, po dehen ora 8, kështu që prapë është edhe ajo. Mirë po, këto tek ne, tani do të thotë është një idioti dhe është e pakuptim më kjo. Do të thotë kur ne shohim ato sallat të cilat nuk kanë punuar që një vjet me bizniset e tyre dhe tani janë plot nga partit politike, këtu pa ndo asë një parti politike, dhe shohim që ne kemi çdo ditë polici në ora 9, inspekcion në ora 9, ku dënohen çdo ditë bizneset, dënohen çdo ditë qytetarë që nësa edhe 10 minuta gjindet më shumë lokal jashtë orës tënë, kjo për një mërë është një parregullësi dhe një idiotësia e madhe. Unë e kështu kësha bo apel edhe qeverisë, dhe kushdo që thashë që mos luhet më me standardet duveshta, pasi po bëhet fushat, nuk kemi për mi andalu as kujt, le të vazhdojnë punën e tyre, po të paktën le të lojnë njerëz dhe bizneset që le të punojnë, sepse ne në gastronomi një orë për ne është mjaft shumë. Ndërsa për ta nuk është asgjë. Do të thotë ne majmë punëtor, majmë familje tona, majmë paguim qiroja, nuk kemi akoma asnjë ndihmë prej shtetit dhe të nohemi për punë, ndërsa ata e funksionojnë aktivitetet e tyre pa pikë probleme. Kjo është e pakuptim. Unë mendoj që krejt ky zinxhir dhe gjithë këto biznese kemi qenë shumë të mirë kuptueshëm ndaj qeverisë. Përkundër zërit, kemi ngrit zërin, nuk kemi shku me protesta, kanë qenë disa protesta në fillim, po jemi mundu të jemi sa më demokratë, sepse kemi mendu që kjo qeveri do në zgjidhë një rrugë, do e zgjej një zgjidhje. Po në fakt kemi has në vesh të shurdër, sepse deri sa ju ka liju një pjesës gastronomisë, kapterive, deri vonë me punu me gjithat numër flukës të njerëzve, bajtës së dasmave nuk jo është leju, po prapë edhe ato e kemi kuptu se dhe gastronomia ka qene dëmtume. Mirë po tani ato që ka nuk po mundemi me kuptu dhe që ka nuk mundemi me pajtu në asë një mënyrë është në bajtja e fushatave zgjedore në përsalat të dasmave. Humbje që kalojnë milionin brenda stradës. Humbje që kalojnë më shumë se sa 10 milion brenda zinxhirit të madh të faktorëve që bëjnë të realizohet një event i caktuar. E një ashtu humbje milionshe edhe për buxhetin e shtetit të Kosovës. Një fatkeqësi që urojmë të mos zgjasë.